Një qytetar nga Prishtina që për arsye të ndryshme dëshiroi të mbetet anonim, ka raportuar për pasaktësi të rezultateve të testimit në Kosovë. Mërgimtari në pik A thot se pas 14 ditësh përballje me COVID-19 u testua dhe rezultoi negativ. Mirë po, për të nisur jashtë vendit u desh të ketë dëshmi të testimit brenda 48 orëve dhe u detyrua të testohet sërish. Kështu në dy testime që bëri brenda vetëm 5 orësh, mori dy rezultate të ndryshme. Në njëri nga laboratoret private rezultoi pozitiv në testin PCR dhe në pamundësi për të udhëtuar me këtë test, u detyrua që sërish të provoj një tjetër të llojit antigen rapid i cili doli negativ. Infektologu Ilir Tola i shpjegon arsyet se pse mund të ndodhë kjo. Kur është fjala për teste shpejta antigjenike për SARS-CoV-2, këto teste në qoftë se do të dalin pozitiv, janë jashtëzakonisht të besueshme, dhe në 99.9% të rasteve dhe PCR-i do të del pozitiv pas testit të shpejt antigjenik pozitiv, por në rast se del negativ, atëherë përqindja, ekziston një përqindje e caktuar kur me PCR mund të rezultojë pozitiv. Por ai nuk e përjashton mundësinë e manipulimit të rezultateve të testeve anti-Covid në Kosovë. Tolaj thot se kjo mund të ndikojë në besueshmërinë e rezultateve tona jashtë vendit. Nuk është hera e parë që kjo ndodhë me Kosovën, por në përgjithësi me gjitha vendet të cilat janë në tranzicion ose që institucionet demokratike janë të prishta dhe nuk mund të bëjnë as kontrollin, as nuk mund të sigurojnë vërtetësinë e rezultateve në të gjitha laboratorët të cilat i kanë. Me siguri që kanë ndikuar që autoriteti, besueshmëria e rezultateve tona, edhe laboratorike, po edhe klinike të jetë në pikpyetje. Inspektorati Shëndetësor i Ministrisë së Shëndetësisë thotë se duke u bazuar në ankesat e qytetarve, kanë bërë inspektime në për disa laboratore vendore dhe kanë hasur në disa raste të manipulimeve. Sipas tyre, për rastet e tilla janë marrë masa duke shqiptuar gjobë mbyllje të përkohshme të institucionit deri në plotësim të kushteve për ushtrimin e veprimtarisë, si dhe procedim të lëndës për hetim të rastit në organet relevante. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla ka bërë të ditur ditë më parë se për falsifikim të testeve janë iniciuar dy raste në të cilat janë arrestuar 3 persona.